Bismillahirrahmanirrahim. Kur të hargjohet krejt energjia, është një person në botë që t'jep bëhet sebeb, se Allahu t'jep, për bëhet sebeb ty me të dhanë energji me vazhdu. Sa herë ty t'kapin mërzit, t'kaplojnë vështirësit, gjen pengesa në rrugtimin tënd drejt suksesit. Prapë është i njëjti person që me duat e veta ka më bë sebeb t'i mecë përpara. Ajo është nana. Personi më i shtrejti në botë, krijesa më e dashur, personi më i mirë, personi që në përgjithësi më shumti e do fëmijën e vet. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam njëherë kishte nevojë për njerëz për luftë, edhe erdhi një djalë i ri, po don me u bashkangjit në ushtrinë e Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. E pyeti pejgamberi alaihi salatu wasalam, a ki nonën gjallë? Tha po. Tha shko, se lufta gjihadi yt është në kujdesin apo te kujdesi i nonës tane. Kujdesu për ta, ajo është gjihad. Edhe tha fjalën madhështore të tij, xheneti është poshtë këmbëve të nanës. Allahu xhalla shanuhu e ka bë një simbol të dashnisë nanën. Allahu i lartësuar e ka lënë dashnin për Zotin ibadet. Ibadet. Dashnin për nanën e ka lënë njerëzillukun më të madh që mundet me bë dikush edhe është pjesë e këtij ibadeti. Domethënë me dash nanën, ti bësh sevap. Ti nuk guxon as me thon uf nanës, që është fjala më e apo shkronja apo shprehja më e lehtë, më e thjeshtë, më e vogël që ti mund t'ja thush asaj. Normal të dy prindërve, po ne e kemi veçu nanën me përmendje. Nana është personi që të do ty pa kushte. Është personi që me bo me të mshel rrugët, me bo dua nana s'ka ma mirë. Është personi që ty vështirësit kur të kapin, nëse e ki nanën gjallë. Shka bëne një të mirë, fote një gzim në zemrën e saj, ki me pa që shkan me të largu vështirësit. Ama, unë këto po i thamë se duat e saja pranohen, ty t'jepet suksesi. Por, nuk është shumë e hishme ti me shku mi thonaj nane, kam një telashe, edhe ban me nanë dua për mu, le të në largohet telashe. Jo, edhe pësa është e lejuar edhe kjo. Por ti duesh me shku me bo një vepër të mirë, me ja bo nanës një vepër të mirë, pa i thonë me bo doa, ajo vetë bën doa. E lindur është qashtu, nana është e lindur qashtu. Ti, ju veç me kërku prej saj, bën doa nanë për mu. Po me shku me ja bo një të mirë, asaj, që mos me pas nevoj ti me i thonë bën doa, ajo vetë me bo doa. Në momentin që futi gzem në zemrën në nanës tane, nuk ka nevoj ajo me bo doa. Edhe nëse s'bën doa, tu divjen prej Allahut azza wa jall, orientimi, suksesi, divjen. Sa hartë mishilën udhët, bënje një mirësi, fut gzim në zemrën e nanës tane. I dini tre personat që janë mbyll, apo që është mbyll shpella, guri ka ra, të hyrja shpellës. Njëni prej tyre ka qenë respektuesi i prindërve. Respektuesi i prindërve. Sa raste ka kur njerëzit mendojnë që suksesi është i tyre, nga aftësia tyre, nga lodhja tyre, nga mençuria, nga puna, nga angazhimi. Jo. Sa raste të tilla ka, thjesht është suksesi yt nga duat edhe razillëku, mirësia e nanës tane, domethënë që ti ja bën nanës tane shërbimin edhe ajo është e kënaqur me sjelljet tua. Është një rregull. Razillëku i Allahut, kënaqësia e Zotit për ty është te kënaqësia e prindërve. Këqyris sa janë gëzum prind me ty, çaq është i gëzum Allah. Këqyris sa janë kënaqur prind me ty, në veçantë nana, çaq është i kënaqur me ty Zoti. Ne jemi të folë për prindër besimtar, musliman, edhe nëse nuk janë musliman, prap ti dush me ja boj hizmetin. Ka prej transmetimeve të sakta se në kohën e pejgamberit alayhi salatu wasalam një djalosh nga Yemeni me emrin Uwais al-Qarni
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ju ka kallëzu sahabëve sa është atje një djalë i devotshëm, sillte të mirë me nanën, s'mundet marrë më pa mu bo sahabi, veç mos me lënë nanën e vet çat që e don. I thot sahabëve, nëse e takoni kërkoni prej tij me bo dua për juve se Allah e pranon duat. Edhe kërkonte Omeri, Aliu e kërkonin sahabët këtë djalë të ri. E ke parasysh nana, personi që nëse ajo bën dua dhe është e kënaqur me ty, të gjithë dyert e mbyllura të shpellave tua në për të cilat të hin edhe të lashëve që i ke, Allahu t'i qelë. Na mund sa Zot t'i respektojmë prindrit tanë. Në veçanti Zot na i ruaj nanat, atyre që kanë vdekë mëshiraja. Selam.